Gola për ekipin Zhonde. Edhe një goditje tani 6 gola, 9. Gati, shkojmë në studion 3, loja spektakolare si kos. Loja luhet në studio 3. Ajo rruga për në tresh. Kjo është studio 2. Gati, Ismet? Gati jemi. Gati jemi pra të nderuar shikues, një duartrokitje për sfidën spektakolare. E kum ditë gjithë shky sfidë kam pozitë. Loja po fillon. Enis, Për a duhet me 5, njek, a mja gju? Ne ja 4, gjujt prej rrethit vetëm bujore atë. 1. Është bujore. Nisu Ismet, nisu. Loja starton. Nisu Ismet, filloi loja. Fillojnë 2 minutat për ekipin Xho Ler. Ta shohim çfarë do të bëjë Dardani. Bravo Ismet! Goli i parë, çdo gol e ka një pikë. Bravo, ne! Pret goli. Etrit Berisha i skuadrës së Ismetit dhe Metës. Dy gola, dy pikë. Falë, kërkoj falje. Ismet, jo! Heci, heci me i fushe. Ismet, më shpejt ku të arrish te porta. Bravo, Goli! Vetëm dy gola kanë mbetur, 1 minutë e 20 sekonda deri në fund. Jo, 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 se! Goli i bukur i treti për Se jashtë, jashtë, uj! Dardanin. Jashtë, ej! Shtylla, tre gola, goli veç mbrojtje më tani. Dardan onën tjetër Tre gjuje. gola janë bërë gola njerë. Onën tjetër gjuje. Minuta e fundit. Vazhdon Dardani. Nuk arrin të shënojë asnjëherë. Çfarë loje nga Dardani? Edhe një goditje. Shkojnë ato, vazhdojnë, vazhdojnë. A jem qollë Ismet? Vazhdojnë, 45 sekonda që në zonë. Tre gola mbetet. Goni si Casillas. Edhe një goditje dështuar, 35 sekonda të në fund. Umesh. Tre gola i ka shënuar. Bravo! Gol! Jo, jo, jo! Hece, hece, se sa! Shenim, shenim. Goli i katërt. Po një të mirë. 22 sekonda, gjuan njerë, 5 gola! 5 gola për ekipin Zhonde! Edhe një goditje tani 6 gola, 9, 8, 6, Goli, nale! Gjuje në gol. Nalu Ismet, nalu! Përfundoj. Bravo Dardan. Ai Ismet, Ismet, çash. 6 gola të shënuar nga Dardani, Roma se shku vashë tjerë. do të thotë 6 pikë. Një lojë.